bëjmë një rrumbullakim të asaj se çfarë pam. Deri më tani, me që po, kuvend, po tash po del po flet aty. Nuk janë kuvend. Po nuk e di a ka qenë kuvend ose jo, vetëm e dim që ne jemi në Politiko. Edhe muja si po duket deri më tani. A është ky reagim? Shumë, shumë zhurmë për asgjë. Mm. Në rastin ma të mirë, nuk menoj që ka shans këto ndryshime me i kalue procedurat. E pamë deputet e Listës Serbe nuk janë fare në kuvend edhe fatkeqësisht pa votat e tyre edhe këto vendime të rëndësishme për shtetin e Kosovës nuk mund të jetësohen, po unë e kam ende të paqartë pse zonja Osmani mm -hmm.